Pas 82 vitesh vajza bashkohet me nenen e saj 96 vjeçare. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Në një ditë të ftohtë li në Pierce më në fund kur i bashkua me vajzën nga e cila duhej të hiqte dorë në vitin 1933, kur ishte adoleshente. Të dy kishin qenë të ndarë për më shumë se 80 vjet. Në moshën 13 vjeçare, Lena mbeti 7 zënë. Më 11 shkurt 1933, ajo lindi një vajzë të quajtur Eva Mae në Utica, New York. Mirë po, pas 6 muajsh ja morën fëmijën. Eva Mae, e cila ishte birësuar nga një familje e Long Island, u rrit si Betty Morrell. Që kur ishte fëmijë I vetëm, ajo kishte mall për vëllezërit e motrat. Ajo nuk e dinte se nëna e saj biologjike kishte 6 fëmijë, të cilët të gjithë do të dëshironin ta takonin një ditë. Betty nuk I kishte kushtuar kur vëmendje familjes së saj derisa një nga fëmijët e lagjes I tha asaj se ishte birësuar. Kur ajo e pyeti nënën e saj për të, ajo mori konfirmimin e birësimit dhe ju tha se nëna e saj originale ishte larguar. Si rezultat, Betty filloi një kërkim 50 vjeçar për nënën e saj biologjike. Ajo filloi duke kontaktuar çdo spital dhe në vitin 1983, Betty mori një letër nga agjencia e birësimit, por ajo nuk ishte në gjendje të përgjigjej sepse birësimi I saj tashmë ishte finalizuar. Në Ancestry.com, ajo gjeti një të afërm të largët që e lidhi atë me Millie Hack, një nga fëmijët e Lenës. Ata u gëzuan shumë kur mësuan se Betty kishte ende nënën e saj biologjike dhe të paktën një vëlla më shumë. Unë kam një nënë. Kam edhe një motër. Ajo përfundimisht zbuloi se kishte 4 motra dhe 2 vëllezër. Betty ishte po aq e lumtur që më në fund pa nënën e saj pas gjithë këtyre viteve, sa Lena ishte e lumtur kur mësoi se vajza e saj ishte gjetur. Pasi foli me Betty, Millie u dhëtoi për në Halstead, Pennsylvania për të vizituar nënën e saj. Lajmin e mrekullueshëm ja ka dhënë nënës së saj. Ajo filloi të qante. Si pas Millie, ajo po qante aq fort sa nuk ishte në gjendje as të ecte. Të dy vendosën një vend takimi sa po të mund të flisnin në telefon. Një dit u zhvilluar I bashkimi I ngrohtë në aeroportin Greater Binghamton. Përveç asaj se sa kohë kishte kaluar, ishte mbreslënëse pasi që të dyja gratë ishin më të vjetra, një nën, 96 vjeç dhe një vajzë 82 vjeçare. Ishte e mahnitshme. Të dy po qanin. Pas ribashkimit të tyre, të dy qëndruan në kontakt dhe Betty dhe Millie zhvilluan një marrëdhënie të ngushtë.